Nëntë persona janë plagosur pasi furgoni tip Sprinter me të cilin udhëtonin ka dalë nga rruga. Aksidenti ka ndodhur mëngjesin e sejntës në aksin kombëtar Bulqiz Peshkopi në vendin e quajtur kthesa e Bobajt. Për shkak të lagështirës, drejtuesi automjetit Ramadan Kovaçi ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga. Nga plagët e marra, tre prej të plagosurve janë dërguar më njëherë në spitalin e Peshkopis për të marrë ndihmë mjekësore. Ndërsa 6 të tjerët po marrin mjekim në spitalin e Bulqizës pasi nuk paraqiten me dëmtime të rënda. Mjeku i urgjencës Shahin Kaja thotë se gjendja e plagosurve është jashtë rrezikut për jetën.